Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fillimisht, shfrytëzoj këtë rast që t'i uroj gjithë besimtarve muajin e bekuar të Ramazanit dhe lutem Allahun xhaleshanuhu që vërtet të jemi agjerues ashtu qysh Allahu dhe pejgamberi alajhissalam janë të kënaqur me ne. Nuk ka dyshim se Ramazani është një shans i fuqishëm për çdo besimtar dhe besimtare të reflektojnë edhe atë gjithmonë duke e bërë kisha me thonë fillimisht një krahasim me Ramazanin e kalun edhe këte që po prezentojmë tani. Dhe atë qysh prej momenteve të para kisha me thonë apo ende para se me hy në Ramazan, ishda është që se cili prej nesh së pari me vendosë që ky Ramazan me na qenë tjetër nga e qëfare kemi qenë në të kaluarin. Në këtë aspekt e dim se pejgamberi alislam neve në porosit edhe thot menis te wa ja umahu fa hua magbun, ati njeri që i barazohen dy dit aj është në humbje. Prandaj unë me këtë ras kisha me thonë se edhe ati që i barazohen dy Ramazanet aj është në humbje dhe mendoj se vërtet është e domosdoshme që ne të vendosim që ky Ramazan me na qenë tjetër nga aj që kemi qenë në vitin e kalun. Me siguri se cili prej nesh i ka vrejtet e veta për veten e ti, për kohën e kaluar në vitin e kalun, për atë se sa ka qenë vërtet i gjallë dhe dinamik në Ramazanin e kalun në të gjitha fushat e jetës, duke fillu prej aspektit të adhurimit e ibadetit, së pari agjerimit të kompletun, i cili e dim se nuk është vetëm abstenim nga ngrënja dhe pirja, por është më shkurt pra një agjerim që duhet bërë me tërë qenjen tonë. Këtë agjerim e dim se edhe jo rastisht pejgamberi alayhissalam edhe ka qutë dhe ka thonë men lem yada qawla zuri wal amala bihi falesa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu, ai që nuk i lën fjalët e kota dhe të vepruari sipas tyre, thot leta din se Allahu nuk ka nevojë që ai ta lën ushqimin edhe pijen e tij. Pra synimi i agjerimit është la'allakum tattaqun, siç e dim që ne të avancohemi në devotshmëri, të avancohemi ndaj asaj që fare kemi qenë në vitin e kalun, të avancohemi ndaj asaj që kemi qenë dje, par dje, kështu me radhë. Prandaj edhe e lusim Allahun që ky Ramazan me na qenë më i mirë se sa i kaluni, po edhe në të njëjtën kohë e lusim Allahun xhaleshanuhu që të na jap ymë dhe shëndet e ta presim dhe tjetrin e të na jetë edhe më i mirë se sa që është ky tani. Dhe prandaj është shans pa dyshim, për deri sa e dim se Allahu na mbron nga ato cytje të vazhdushme që i kemi nga shejtani në të gjithë muajt e kaluar, në këta muaj siç e dim ne jemi të mbrojtur nga Allahu xhaleshanuhu, nga shejtani jemi të na mbron Allahu xhaleshanuhu nga shejtant, të cilët e dim se vërtet e bëjnë të veten për fat të keq të një mas jo e vogël e jona dhe gjatë tër muajve. Ja se në këtë muaj Allahu xhaleshan na mbron, na kursen më shkurt nga ato ndikime dhe ato cytje që i ka shejtani në muajt e tjerë, dhe prandaj vërtet është rast të reflektojmë të gjithë. Është rast që ne pra të vetëdijsohemi edhe të avancohemi në të gjitha porët e jetës, por duke fillu prapo them prej aspektit ton personal, duke avancu veten në të mbrenshmen ton, e gjithmonë kur e mbrenshme e jon avancohet, ajo do të reflekton edhe në gjymtyrë të tona, edhe në të jashtmen ton. Për atë edhe është çështje definitivisht që ka të bënë edhe me imanin, e i cili e dim fort mirë se edhe jemi njoftuar edhe në hadithin ku thuhet se laysa al-imanu bit-tamanni wala bit-tahalli lakinnahu ma waqara fi al-qalb wa saddaqahu al-amal. Imani nuk është vetëm çështja e ndjenjes edhe aspektit të mbrendshëm të gjoksit ton, por po ai është thot pejgamberi sa më thot ai që është ingulitur në zemrën ton, ajo dëshmia e shahadet, ai besim bindje e plot, po edhe ai të cilin e dëshmon puna, vepra, gjymtyrët tona, e që e lusë Allahu xhaleshanuhu që vërtet pra në këtë Ramazan të jemi shumë më të gjallë, edhe atë me aspektet praktike të cilat e dim se vërtet ky Ramazan nuk ka të bën vetëm me agjerimin se agjerim. Ramazani ka të bën me një lloj reformimit të vetë vetës në të gjitha aspektet, e që këtu na fillojmë me agjerimin, por edhe e korrigjojmë edhe namazin tonë, në të cilin ndoshta gjatë muajve tjerë nuk jemi sa duhet të vëmendshëm, edhe prandaj mundohemi që
ta korrigjojmë namazin ton, ta korrigjojmë veten se sa jemi prezent në xhamia tona, sa jemi në xhamat, ta korrigjojmë veten në relacionin ton me Kur'anin, e që ne e dim se ky muaj vet është muaj i Kur'anit, prandaj edhe besoj se në këtë muaj gjithçysh ne do t'i shtojmë faqet e leximit të Kur'anit, do t'i shtojmë edhe ajetet edhe suret në të cilat do të dalemi edhe do të meditojmë rreth tyre, sepse është vërtet rast i art që ne të ndalemi edhe të meditojmë pra rreth ajeteve dhe rreth asaj që Allahu ka porosit, po në të njëjtën kohë është muaj që besoj se vërtet kemi shansen me u hallashtis me të kalushmen, duke u pendu sinqerisht tek Allahu xhaleshanuhu, duke u shkarku nga ajo barrë që e bartim në supet tona e pashkarkimin e të cilës ne e dim se nuk hecet para, nuk ka mundësi dhe hëtë që njerju duke bart 200-300 kg në shpinën e ti, ai të hec apo të ngan, madje as të hec, prandaj duhet shkarku barra për të pas mundësi njerju me hec, sidomos kur fjala e rrugës e gjatë e jeta, po në shqim të parë edhe nuk është e gjatë, por edhe është mjaft e gjatë sa njeriu që të ketë nevoj pra të shkarkohet si duhet e të jetë në gjendje pra të hecë në mënyrë vertikale, të hecë ashtu si ka hije muslimanit edhe muslimanes e që vërtet pra të jenë në nivel të detyres edhe amanetit e që ka të bënë me avancimin e vetvetes, avancimin inshallah edhe reflektimin në familjen tona, mandej edhe në shoqërinë tonë në përgjithësi. Pra Ramazani padyshim se është një shans i tillë kur ne e marrim si tërsi, kur e marrim atë aspekt universal që e ka pra Ramazani, e që janë të gjitha këto, po edhe është në të njëjtën kohë me siguri edhe aspekti i ndjenjes ndaj tjetrit, i ndjenjes ndaj atyre të cilët kanë nevojë për ne. I ndjenjes që vërtet Allahu Xhaleshanu ka dashur që as këtë ibadet si ibadetet e tjera mos ta lënë vetëm nga aspekti i ngritjes son apo i avancimit ton shpirtëror, po edhe aspekti i avancimit ton edhe shoqëror, edhe aspektit social, e që edhe këtë e bartë pra ky ibadet, e që ne e dim se jo vetëm në fundin e Ramazanit ne e shprehim solidaritetin ton me të varfrit e me jetimet e me skamnorët e me dëbit e shehidve të jo të pak që i kemi dohon, në Kosovë edhe në troje tjera shqiptare, por vërtet mundohemi që këte ta bëjmë për diçmëri ton e që është qashtja e sadakës, aspekti dohon, i ndihmesis të tjerve e për të cilët e dim fort mirë se vërtet a pejgamberi sa më neve në ka njoftu se sadaka vërtet i fshin më shkurt i mëkatet, sikur se uji që e shym më shkurt pra zjarin. Nuk ka dyshim se gjitha këto, nëse ne i kemi në vetën tonë gjatë muajit Ramazanit, do të na jetë një Ramazan pra i gjallë, një Ramazan ashtu qysh Allahu dhe pejgamberi sa më do të jenë të kënaqur me ne. Elus Allahun që secili prej nesh të jemi pra njerëz të cilët do të agjerojmë këtë Ramazan, do të kalojmë këtë Ramazan ashtu qysh vërtet i ka hije çdo muslimani e muslimane, duke e realizu pra edhe aspektin e avancimit shpirtëror, edhe aspektin e ngritjes edhe afrimit edhe avancimit familjar, por në të njëjtën kohë duke u solidarizu edhe duke u afru gjithmonë edhe me aspektin e shoqërisë edhe solidarizimin me të. Elus Allahun që të na i pranën të gjithë, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.